Se edhe gjakovar bohemi. Jo, unë e kom një. Bakall. Unë e kom një. A je këtu? E kom një dhe një fare tjetër. E kom lexu masanej një status ma ka dërgu dikush, dikush një gjakovar e kish pas shkru një status, status mas deklarimit tan. Okej. E kish shkru, kish shajt, edhe kish thonë, na gjakovarët veç qëta e patëm dhe sa na mur Drenica. Po, qëta është kena 8 me 2 më duket me gjakovarë e kena thonë. Se ka met najse, veç edhe teatrin me ja marrë. Teatër e la s'kena. Okej. A i shojmë një let me fotografi? Po. Okej. Historitë pas tyre. Po. E para fotografi është me nanën, edhe kjo tjetra është me nanën, është një video, do këtë për nuk e dia, kanë qitë vetëm fotografi e paskan. E, paskan. E kemi edhe videon. Po. A di qysh me nanën, e kam një farë raporti që nuk kanë, shpesh herë kanë, unë jam shumë i mirë me shkru. Edhe më patron një herë rasti me një dokumentar ndërkombëtar e patëm bë me një televizion zviceran. Edhe më patën thonë me përshkru me 3-4 fjali nanën. Për herë të parë Resul u meta. Parameno unë e kum shkru për gjithçka. Për të li farë historie, kum po të li farë hymje, a kupton? Kur edhe që me spjegu nanën, u bllokova. Për shkak që nuk e din ka me ja nis, nuk e, a din ja nis qa me shkru një fjali, më do këtë që shte për pak. Ja nis qa mi dhonë dhe epitete, më do këshin që janë epitete tepër të vogla. A kupton? Ja nis qa me nis me në tregu në histori me të, tani më do këtë që pelona histori tjetër mrapa. A kupton? Qështu raportin e kam me nanën, dyshysh e kam të zëshme me shpjegu raportin, por tani mrena të saj, sa e zëshme është me shpjegu raportin me ta, është edhe madhështia të raporti me nanën. A kupton se me njerëz, me këtë njerëz mund është me shpjegu. E kam, po më e kam kolegë shumë të mirë, e kam raport, e kam shoqe, e kam shok shumë të mirë, më ka një mu, e kam dikon që, a kupton, e nana është gjithçka. A kupton, e me nanën tani çfarë do që të thush për të, e? Duket pak, është shumë e pak. mangët. Edhe a kupton, është i vetmi person që nuk lën kur me ti sa dush rretu, sa dush arrit ndaj sukses, sa dush udhëto, sa dush shka ko dush, a kupton? Kjo halat, kështu kjo halat më vetën, shkoj në Gjermani, shkoj në Francë, gjithka, kjo më thirr në telefon të ta ke hangër buk. A kupton? Do të thonë është i vetmi person që hala kujdesit për dosene, bazike ka njëherë unë bën nervoz se e tha më nanti apo menon që unë jam qash debil sa s'harroj me hangër buk atë çka, apo kupton? Po a din unë jam të punu të shtëpia jeme aty për shembull, kjo vjen prej shtëpisë tjetër, edhe vjen te dritarja ma bjen do buk. Do më thonë, a kupton, vjen, ose kur je të flajt, vjen natën, të këshyrë a je, a kupton, a je shplut, të këshyrë do teshat, a kupton, janë do sene bazike që ti ka një herë menon që janë fëminore, por në fakt është veç një person që mënët me ti jap ato, edhe është nana. Edhe tani mu çka më pëlqen, se a kupton për nanën nuk ka hiç rëndësi unë çka arrit sukses, çka bëj, a kupton? Për to janë sene, tri sene më të rëndësishme, a kupton? A je, a ki shnetën, a je mirë me truptanin, edhe A ke hangër buk? A ke hangër buk, që është gjithashtu pyetja çdo ditë. Edhe besoj që dhe këtë zojat i kanë fëmijët e tyne, a ja bëni qatë pyetje, apo? E di. Këto zojat edhe mu mbin buk. Edhe ty të bin buk. Kam bërë gjitha të nona tash. Ajo në mes është motra, është motra madhe, Mera. Me ta e kam një raport për shkak që me ta, ajo ka ikë në Gjermani tepër herët. Kur jam kanun e ndoshta studia para se me hinë klasë të parë. Po për mu ka një inspirim se ka shku... Ka luftu. Ka luftu për veten edhe ka shku, edhe ka ikë prej Kosovës, ka shku në Gjermani pa asnjë cent, pa kurgjë sen. Edhe ja ka nis prej fillimit, prej zeros, tash ti kanë tre fëmijë, dy prej tyne janë të martum, kanë ba fëmijë, tash atyne, bile atyne, s'pe di as çka mi thonë atyne fëmijëve të motrës, as çka jena. Se, kur po mbesin ata, se dy fëmijët e motrës janë të martum, edhe ata kanë fëmijë. Okej, të stërni, Po, pas stërmbesa i bjen. Stërni pas stërmbesa, po, që është i bjen. Do më kanë, po më duke ka njerë shumë i vjetër vetja. Atin po du, s'po du as mi thonë, jo, s'është e vërtet. Edhe sateliti. Sateliti është platforma jeme e pavarën e raportimit. Unë e kom punu për mediat kryesore në vend. Po, kur s'kum mujt pak a shumë u bo rahat. Gjithë, kur kom punu me një media, gjithë u ka një farë problemi që më ka dalë me. Me drejtuesit të mediave ose me eprorin ose me shumë njerëz, me rreth njerëz që kanë pas ndikime aty. Edhe gjithmonë e kom pas një farë nevoje, një farë dëshire për me pas një platformë ku unë me me thonë edhe me me folë çka du. Edhe Sateliti është ajo platforma që e kom nis para se me një pak në Big, tash e kom pa vazhdej përsëri. Edhe është platforma që ka pas shumë rritje të madhe, edhe që po vlerësohet shumë për njerëzve. Tash më nuk jam shumë në raportim, më shumë jam në, që me thonë, shpjegim ose dhanje analize të ngjarjeve që i shohim. Sepse, a di pse është e rëndësishme? Tjetër, okay. Në sot i kena shumë portale, shumë televizione, shumë media. Edhe këtë kohën të gjitha luftojnë cili pe jep informacionin i pari. Edhe nëse e ke vetë informacionet, jo, jepen gjysa gjysë. Dhe më, një nis një ngjarje, der një informacion, mas 5 minuta një informacion, mas 10 minuta një informacion.